Vombullat e gazit për qëllim grohje apo gatim të mos mbushen asnjë në pikat e karburanteve. Paralajmërimi vjen nga shërbimi zjafikës i cili u bën apel qytetarve të mbushin vetëm në pikat e autorizuara me pakicë. Ligji për tregtimin e gazit i ndryshuar në pikën 1 të nenit 5 saktëson se stacionet e karburanteve ndalohen të mbushin vombulla me gaz të lëngshëm për përdorim shtëpiak apo tregtar. Specialistët shpjegojnë se gazi që tregtohet në këto pika shërben vetëm për automjetet dhe nuk lejohet për përdorim familjar. Mbushje të bomblave të gazit për përdorim, gatim apo për ngroje, këto dhe të mbushje në përpikat e përpunimit me shumis të cilat janë në periferi të qytetit dhe me mjetet e tyre që duhet i kenë të përshtatshëm të gjithë subjektet që merë me të kenë të përshtatshme këta mjetet për këtë lloj transporti në pikat e tyre të shpërndarit duke respektuar të tregtimin, duke respektuar gjithmonë edhe kapacitetin mbajtës të kësi lëngu pasi në vetë që është i rrezikshëm. Pra nuk duhet mbushet vetë nga qytetarët bombullat jo, 15 litra ose 10 litroshe në pikat e karburantit? Jo, është kategorikisht e ndaluar mbushja e bombullave të gazit në përpikat e tregtimit të karburant me pakicë, që quajtura autogaze. I bëj thirrje edhe këtyre subjekteve që bëjnë tregëtimin me shumicë apo me pakicë të këtyre bomblave të gazit, të respektojnë kushtet e tregëtimit tyre. Që nga viti 2016, kur doli VKM-ja, është ndaluar mbushja dhe shitja e bombullave në pikat e tregtimit të karburanteve, por ka ende pikat të tregtimit që vazhdojnë të mbushin bombulla gazi edhe për përdorim familjar.